janë shtyllat, janë kablët, është rrjeti. Por ato nuk i furnizojnë mjaftueshëm me rrymë banorët e fshatit Leban të Prishtinës. Kjo pasi që ata përballen vazhdimisht me ndërprerje të furnizimit me energji elektrike. E kjo është nga të paktat hera kur Avni Vllahiu ka rrymë në biznesin e tij. Ai thotë se me gjendje të tillë të reduktimeve të energjisë elektrike përballen me vite të tëra. Këtë nëhet rrymë sipas dëshirës që këtë vite. Domthonë, kjo kurse ja përgjësi. As den me bo vizit dikush me thonë që valla këtu në rryma e banorët jesin në terë. Nëllet pej 9 mëngjes, deri në ora 4, dhe thot, na plëtsisht jemi pa rryma. Kryetari këti fshati, Halim Drobatiqi, thosë se me gjithë instalimin e rjetit të ri elektrik, problemi i reduktimeve të rrymës nuk është zgjidhur. Si pas ti, instalimi rjetit nuk është bërë si duhet, prandaj po vazhdon avazi vjetër. Instalim të rjetit ri me orë digitale, halë nuk e hanë deri sot nuk është përfundu, kablat janë zvarsh ashtu pa definume. Adin nuk janë, as nuk kemi në rjetin e ri, as në rjetin e vjetër, kam përzije kështu lidhe, dikun e kanë lidhë me rjetë ri, dikun halojim me shtyllat e vjetra, shtyllat janë të shkatru me instalimi se ka bo kompanija, nuk e ka bo as një formë, njërë qysh ma mërmene muaj se duhet me konë ma mirë. Por për zgjidhjet të këtij problemi janë zotuar nga keci. Nga kjo kompani kanë thënë se janë duke punuar në dy projekte, përmes të cilave pritet të bëhet zgjidhje për banorët e këtij fshati. Në fshatin Leban, KEC është duke investuar në tri projekte mjaft të rëndësishme për këtë anë. Janë duke ushqyrtuar edhe dy mundësi të tjera për përfshirjen e një numri të konsumatorëve, përfshir edhe rastin e fjalë. Ekipa nga Departamenti i Investimeve po angazhohet maksimalisht që kjo çështje të përfundojë në një kohë sa më të shkurtër. Banorët kanë thënë se përveç reduktimeve të rrymës, ata përballen edhe me mungesë të furnizimit me ujë. Ata kanë thënë se për shkak të këtyre problemeve, ky fshat ka filluar edhe të boshatiset.